në studio, në pjesën e fundit, kemi një mikesh, Aida Baro, vjen nga Botimet Pegi, kryeredaktore atje. Është e vështirë tash këpucë gjatë kësaj kohe, sepse fluksi punës është i lartë, megjithatë. Ja ku e kemi. Mirëmëngjes. Aida, çfarë ndodh përpara se të vim dhe të flasim për titull interesant? Çfarë ndodh faktin nëse e ke vënë re, besoj po, se edhe vetë ke qenë protagoniste, sikur është shtuar interesimi mediatik për t'i udhëzuar pushuesit për të patur një libër me vete në plazh. Ndoshta këtë vit ka bërë një dallim ndryshe. Jo, edhe vitin e kaluar ka qenë një fluks i tillë. Un jam shumë e kënaqur që media fokuson vëmendjen, domethënë tek libri, vetëm po në ver, po do doja shumë që këtë vëmendje ta kishte edhe gjatë dimrit, edhe kur ka politik, se më duket sikur nga që lajme s'ka politika po bën pushimet e veta dhe ndërkohë është jashtëzakonshme dhe spektakolare. Po unë dhe politika nuk parashkoj mirë bashkë. Jo, kjo është shumë e bukur. Kështu që është gjë shumë e mirë që media fokusohet, do doja shumë që këtë vëmendje që e ka gjatë verës, ta ketë edhe gjatë periudhave të tjera të vitit. Sepse duket sikur njerëzit lexojnë vetëm verë, por nuk është e vërtetë. Ne jemi vetëm domethënë dishëm që panairi nëntorit ka qenë një sukses shumë i madh këtë vit për 2014-ën, themi. Shpresojmë të jetë edhe për 2015-ën. Pra, unë shikoj që njerëzit kanë filluar të kenë një lloj rritje interesi ndaj librit. Megjithatë, gjatë verës, gjithashtu interesi për të lënë një hapësirë bosh për librat është po kaq i madh. Të paktën kanë kuptuar që pushimet duhen shoqëruar edhe me libra. Sigurisht. Nuk është vetëm pushimi, është edhe ai momenti që ti merr për veten tënde, për t'ia kushtuar, pra koha që do t'ia kushtosh vetes tënde, është shumë e bukur t'ia kushtosh një libri, sepse me librin edhe sikur ti jesh në shtëpi, do të thonë nuk ngelesh asnjëherë vetëm. Kështu që mendoj se njerëzit e kanë zgjedhur si një shoqërues shumë të mirë për gjatë gjithë kohës. Por, në krahun tjetër, ka dhe një loj se në fund-fundit nuk do marrin një bibliotek me vete në plash, sa që janë ato ditë shkreta. Duhet të zgjedhin. Dhe fakti është që edhe orientimi duke në shusit është orientimi që mbetet prap dileme tyre. Shiko, mendoj që ka lexues që e din shumë mirë se çfarë duan të lexojnë. Dhe zgjedhin ato libra që plotësojnë në ato pjesë të mbetur të librave të titujve ose të informacioneve, romane, gjëra që ata nuk i kanë lexuar, që nuk i kanë lexuar më përpara dhe tani që kanë kohë më tepër mund t'u akushtojnë leximit të tij. Nëse është një lexim impenjativ, një lexim që kërkon më tepër kohë dhe po qoftë edhe një libër për kënaqësi. Ja, për shkak të historisë gazmore unë dhe Gerti do t'na duhet të marrim. Tani i kemi kështu edhe me figurë, ishte shumë interesante, kështu që kjo duhet të jetë i pari. Historitë gazmore. Po. Pse jo? Megjithatë, të ndërpreva po? Ndërkohë që ka dhe lexues të tjerë që ka nevojë për sugjerime, sepse ndoshta të zënë me punët gjatë gjithë kohës, ka nevojë që ti japësh një drejtim ose një sugjerim, themi, sepse të lexuarit është shije personale dhe ne thjesht mund të japim sugjerime dhe të mos imponojmë asgjë. Në përvojën tënde, Aida, përpara se të vim tek titujt, në përvojën tënde është më mirë që të shërbehet në këtë periudhë pushime është titujt më të pikasur të vitit apo të botohet diçka e re për momentin? Po varet nga politikat e botusit. Ne i kemi provuar të dyja, si të thuash. Vitet e tjera kemi botuar libra që janë më të freskët, histori pak më roz, histori pak më të ëmbla, më të këndshme. Ndërsa si vjet provuam një strategji tjetër që kemi sjell ato libra që kanë qenë të mirë gjatë gjithë kohës dhe kemi propozuar ata tituj. Dhe është një gjë shumë e bukur që një nga librat tanë më të shitur në këtë periudhë është Portret grupi me një zonjë e Heinrich Böllit. Kemi biseduar dhe këtu në studio. Dhe duke qënë se nga njëherë botusit nisen dhe me paragjukime, që duhet marrë një libër vere, sepse këtë më kërkon lexuesi. Po ndërkohë lexuesi e merr dhe librin e mirë. Heinrich Böll nuk është nga ata libra që ti e kalon lehtë. Po është nga ata libra që të lloj gjurmë dhe ne jemi shumë të kënaqur që ai ka qenë një nga librat tanë më të shitur, domethënë të paktën për këtë mund të vlente. Megjithatë, gjatë verës do dynjaja do dashuri, kam përshtypjen unë.
Po përveç asaj ka fjalën ai. Patjetër. Në për çadra, a? Prandaj edhe neve kemi sjell një nga klasikët botëror. Charlotte Bronte. Dhe normalisht klasikët botëror nuk ikin kurrë nga qarkullimi. Historitë e dashurisë mbeten aty, sepse pa dashurinë nuk kemi ku vemi, nga gjitha anët që trotullohemi. Kështu që, por gjithmonë varet nga mënyra e trajtimit. Dhe në librat në klasikët botëror, Charlotte Bronte, Emily Bronte, janë dy motra që kanë shkruar shumë, dhe gjithsesi kanë shkruar për dashurinë. Edhe kjo është një histori dashurie Jane Eyre. Por, në fund të ditës, në fund të librit, është ajo që ti mëson nga libri, se çfarë të lë libri, sa të ka rritur libri për brënda, dhe më thënë si individ. Dhe Jane Eyre është një nga ato histori të tjilë, është vërtet një histori për kushtimi, një vajzë e re që është dhe një roman formimi, në fakt, që e shoqëron këtë autoria, e shoqëron në rritjen e saj, që nga momenti që ajo është e vogël, është në një kolegj, e vetmuar dhe mënyrën se si ajo i ka përcen të gjitha vështirësit deri te përplasja me persona të tjerë të huaj dhe të jashtëm nga jeta e saj që ndikojnë shumë, por edhe nga ana tjetër dhe me dashurinë që ajo përjeton me një burr që ka një dashuri të pafundme, ama ajo nuk heq dorë nga digniteti i saj, nga të qenit një grua e mençur, nga të qenit një grua e vetëdijshme për atë që është, dhe nga morali i saj. Jo detyrimisht duhet të sakrifikojmë gjithçka dhe të heqim dorë nga vetja jonë. Pra nuk mposhtet pra, nga dashuria. Po, ajo nuk heq dorë nga vetja e saj dhe kjo është e bukur. Në fund të fundit, sidomos për një grua, sidomos për një vajzë të re, unë do t'ju sugjeroja sidomos vajzave 16, 17, 18 vjeçare, që janë akoma në formime sipër, që janë akoma në formime sipër, Gerti me mua nuk mund ta bësh atë lloj që the atë fresh. Jo, se thash ka lidhje me të. Fare. Nuk do të zgjidhni këtë. Në trim në personalitetin. Jo, në aspektin e faktit jo. Një koment pak seksist. Jo, s'ka lidhje fare. Nuk ka lidhje, po më akuzon për maskilizëm. Është problemi komentet faktin që dalin dhe janë më shumë të prirura dhe nuk e kanë librin atë ndjesin që ta kenë me vete dhe të ulen vetëm një kategori e vogël, janë të prirura më shumë tituren qoftë një pishina, apo tashmë tituren selfit, apo telefonave, tjera. Ato janë pjesë e jetës tyre, ne nuk mund t'i mohojmë ato sepse ekzistojnë dhe nuk mund t'i imponojmë merë librin t'i sepse... Po ta nxirë një shenë barazim, po. Ja, mish, kujta ndirë një natë i flak për flak. Dhe vazhdojmë. Po, Aida, ti ke kaluar të gjitha, kam përshtypjen në të lexuar. Po nga biblioteka Pegi, ti çfarë do të merrje me vete? Ti do të ikësh me pushime, kam përshtypjen shumë shpejt, sepse nuk do vdesesh në punë. Jo, kompanja se ka vendosur. Me patut dhe këtë mos më vazhdo të markososh se pas më kapur me mua. Po. Në fakt unë do të merrja ëndër, sepse po, klasikët sërish, ja. Sepse në leximin e parë, si thua, pjesa e parë, unë i lexoj librat në redaktim. Dhe ka libra që më pëlqejnë shumë dhe nuk ua marr atë kënaqësinë e të lexuarit, thjesht për kënaqësinë e leximit. Kështu që ka qenë Heinrich Böll që e kam lexuar për herë të dytë, thjesht për kënaqësinë time, Portret grupi me një zonjë, dhe edhe ëndër, sepse janë libra që sa herë që i lexon zbulon gjëra të reja për personazhet, për historinë, marrëdhëniet që krijojnë me njëri tjetrin dhe ajo që ndikon tek ty dhe se çfarë ti mendon për marrëdhëniet që krijon me njerëzit dhe me të tjerët. Kështu që do zgjidhja ëndër. Unë do zgjidhja ëndër, jo për faktin sepse aty flitet për një marrëdhënie martësore, por për faktin se si autori përpunon mendjen e njerëzit. Kjo është një nga ato gjërat që mua më tërheq shumë, domethënë lojrat që rrengjet që në fakt ne mendja na punon dhe ne gënjejmë veten sikur realisht ngjarjet që kanë ndodhur, ato që mendojmë janë reale, deri ku shkon realiteti dhe deri ku shkon iluzioni i mendjes. Dhe nëse bëjmë për te shakas, nëse bëjmë këto ndarje, ju thatë do të merrshim ëndër, natyrisht edhe unë apo Stella, apo nëse bëjmë disa ndarje mosha, është paktën për atë moshë që thatë në fillim, do të sugjeroje Jane Eyre-in. Po, 16, 17, 18. Jane Eyre lexohet në çdo kohë. Unë ja sugjerova edhe një shoku të tij Meti,
Dhe ati ishte pëlqyer shumë. Kështu që megjithatë po flas për vajzat e reja, ku do të vlente shumë, që do t'i ndihmonte që po, të krijonte një personalitet sa më të fortë. Dhe për të vazhduar për të vazhduar disi në moshë tjetër, ndoshta tek universitaret apo dhe kjo, apo po thuaj se jo, këtë do ta shfrytëzoj. Zigzag takimesh. Tek gjithë ata që kanë probleme me zemrën. Tek kardiologu nuk kam shkuar. Rajet e zemrës nuk di kesh të shkata. Atëherë, zigzag e takimesh është një histori shumë e bukur, histori dashurie. Mund të hyjë tek ato romancat e ëmbla, por janë nga ata libra që të bëjnë të mendosh. Do të thonë janë është një çift që Stella mendon shumë. Do reflektohen me këto zigzaket. Bashkohen dhe ndahen pafundësisht. Janë elemente ndryshëm që ndërhyjnë në jetën e tyre, dhe sa arrin ta ti përballojnë, sa arrin të bëjnë ball ndërhyrjeve të prindërve, ndërhyrjeve të personave të tjerë në jetën e tyre. Largimet që arrin një pikë që nuk mundesh ta përballosh tjetrin dhe vendos të largohesh, ama ajo ndjenja është si një lloj magneti që sa më shumë të shtyesh dhe për të dashur të largohesh, aq më shumë të hiqesh. Kështu që dhe kjo është një pak a shumë një histori e tillë, më thënë, dhe ata gjenden në situata dhe e gjen njëri tjetrin, si të thuash, ose rrethanat, dhe nga kjo lind, ose më saktë mua më lind gjithmonë dyshimi nëse njerëzit për veprimet që bëjnë janë lindin nga veprimet që bëjmë ne lindin nga rrethanat apo i krijojmë vet. Kështu që historitë e dashurisë janë të gjitha të tilla që ne asnjëherë nuk dalim dot nga labirinthi i tyre. Dhe megjithatë me statistikë lexojnë më shumë femrat në për pushime. Po, lexojnë më shumë femrat, prandaj edhe un kam sjell një libër për meshkujt. Ja ku e kam me shpresën që dhe femrat këtë? Jo. Se jo. Se jo. Se jo. Kushe do sportin, se jo. Një biset me Michel Planin. Jo, është futbolin. Titull interesant që Peggy Guzzoj të nëzirët edhe një moment delikat. Shqiptarët kishin atë ide, po ky person ka ndihmuar shumë Shqipërinë, në pavarësisht historisë, se çfarë ndodhi. Shiko, ka dy anë historia me Platinin. Do të thënë, ka anën që ne kemi adhuruar për shumë vite, sidomos tifozët e Juventusit. Yes. Yes. Good. Dhe ka edhe anën tjetër të kësaj historisë me ndeshjen me Serbinë. E bukura e këtij libri është që Michel Platini flet për futbollin, si loja e miliona njerëzve, si loja që bashkon njerëz krejtësisht të panjohur në të gjithë planetin, ama në momentin që ka kampionate europiane, kampionate botërore, nuk ekziston më asgjë tjetër, vetëm futbolli. Është vërtet. Dhe ai përpiqet bashkë me Gérard Arnaud, që është një gazetar i mirënjohur francez, përpiqet që jo të gjej shkakun, të gjej lidhjen. Ai përpiqet thjesht të japi se çfarë ka qenë futbolli për atë, që fëmijë, që me skuadrat e para që ka luajtur, ka momentet që ai pastaj më vonë është bërë ai që është në FIFA apo në UEFA. Në UEFA. Ja, po shkon aty. Dhe kështu që pra përplasjet me Blatterin dhe përplasjet me presidentët e tjerë të UEFA-s dhe të FIFA-s. Dhe është një panoramë e gjerë që ai e shikon futbollin. Ajo që më pëlqen më tepër në këtë libër është fakti që ai e konsideron futbollin dhe e ka thënë shprehimisht, e ka shprehur në momentin që është ka marrë postin e tij që futbolli duhet të jetë larg reflektorëve. Duhet të jetë, nuk është, domethënë as për median, as për biznesin, por duhet të jetë ai që ka qenë gjithkohës, domethënë, i përket njerëzve. Pra, ka lindur nga njerëzit dhe diçka spektakolare, po ka lindur nga njerëzit dhe i përket gjithë njerëzve. Ndërkohë kam dhe këtë librin që e mora që në momentin e parë për fëmijët kësaj herë apo jo? Po, patjetër, ky është si ajo trëndafili në thile. Njerëzit përdorin shpesh, domethënë ajo të qershizën mbitor, po duhet të themi që qershiza mbitor që vjen nga italishtja është trëndafil në thile në shqip. Për ta përshtatur. Kështu që është unë e dua shumë të gjithë sagën e Jeronim Stiltonit. Është shumë interesante. Ndonjëherë mund të zëvendësoj edhe ato libra që kemi pasur ne me Çufon. Po. Dhe atë lloj ndjesie, sidomos një të rrituri, atë lloj ndjesie i jep, domethënë kënaqësinë e batutës së një në gojën e një fëmije që duket pak si më i madh,
Ndërkohë që këtu kemi një miush, që ka një gazet, edhe një shtëpi botuese, që quhet Jehona e Brejtësit, dhe është një libër me një fantazi shumë bukur, që e sjell shumë mirë edhe Agim Doksani, përkthyesi, dhe në këtë libër që e kam zgjedhur Enkas në fakt, sepse është më tepër, duket sikur është një ngjarje më tepër për të rriturit. Fëmia mund t'i marri pjesën e lojës, të argëtimit, pjesën gazmore. Por ka mesazhe brenda. Ndërkohë që një rritur mund ta shikojë pak më ndryshe dhe ta mendojë pak më ndryshe, sepse Jeronim Stiltoni është ai miushi që ka punuar, ka studiuar, ka dhënë shumë për ta ngritur këtë shtëpi botuese. Dhe është bërë tashmë, si thua, një referencë në botën e në miushëri. Dhe ndërkohë, dikush, që vjen një person, një miush tjetër, që vjen nga Hiçi, dhe kërkon që të nuk ka punuar kur në këtë fush, ka qënë gjithkohës mere me gjëra hidraulike, dhe një ditë bukur papritmes, me qënë se kishte kaq shumë para, kërkon, dhe më thënë që të... Që nga realitet shqiptar. Kërkon që të bëj një gazet, të bëj një shtëpi botuese dhe britmën e qjerë. E bukur është që autori veti i vës si kundër vënje Jehona e Brejtësit dhe qëfar Jehone, qëfar element është harmonie që të lënë në kokë fjala, dhe britma e qjerë e gazeta tjetër. Kështu që ata kuptohet, kanë ato përplasjet e vogla, cicmicet midis miushave, dhe Jeronimi, pa tjetër që do t'ja dalim ban. Për qëfar grupë moshe mund të referohet? Bëhet fjalë për fëmijët 10 vjeç. Pra që janë më të kuptueshme. Ato mund të lexohen edhe nga fëmijë që tashmë kanë mësuar të lexojnë, sepse gërmat janë të mëdhaja, janë të theksuara, pjesa më e madhe atyre gjërave që autori vetë do donte, domethënë që fëmijët të mësonte. Këto ishin dhe rekomandimet nga Aida, nga Pegi, që nga zemra, gradit e zemrës, orientimet e zemrës, çdo gjë me zemrën dhe gjithçka për dashurinë në këtë kohë vere, ku natyrisht ka nisur dhe gushti është përpara. Mirë.